Hajde më dalim atje, hajde më bllokoni rrugët. Hajde më dalim gjithë si popull më. Hajde më se po i pi gjakun ky më, ky, ky, ky i gjati. Po lene më Saliun, ç'punë kemi me Saliun, Saliu iku. Nuk jam demokrat, as socialist nuk jam. Jam, dalim gjithë atje. Dalim gjithë, fikni makinat. O ju që keni makina, fikni makinat, hajde. Hajde bëjmë protestë. Se s'ka ku shko pastaj se tregtari të shkoj t'i zi derën qeverisë. Do se ti nuk shko me marrë naftë atje, i fikësh, i fikësh makinën, tregtari të ngrehet, normal që të ngrehet. Po i ka taksat më të larta në gjithë më burrë. Taksën e naftës e ka e ka më të lartë, e ka 1200 lekë taksën. Ku ku ai ore, a jeni të ju shqiptar, o, o, nuk e di më vlla.